Aš tvarp, kur deputetą, tai kuverti su Kosovas, nčiausia miratonį džikot specialė, kur pretendymen, tai krimėvė, čia ataičiuvin, kuštrysim daug Kosovas, aš tvarp, kur ta deputet, kur čia detor, čia vetom tą pirmendin, kad džikot, kur derisa Serbija, kuštūcė, ką kriu, ką aš kaktų, masakra, krimė, pesalė, genocid, tai populis šimtor, sitom mus, tai populosa civilė. Kur kur se jie sovran, vet mus merėš, vet, me krimė, čia kandun Kosov, është marzia e rovës. Kosova si shtetë sovran duhet të jetoj gjitha krimet që kanë duhet në Kosovë. Nuk duhet të kemi frikë nga askush. As deputetit të kuvendit Kosovës nuk duhet të diktohen nga lideret e tyre. Por votën e kanë nga populli dhe nuk janë deputet partive politike. Por jetë deputet të kuvendit Kosovës përëndaj është mirë. Që gjithë t'ja dhejnë gishtin kokës dhe të mendojnë se qëfar po bëjnë, sepse funi funit historia do t'i shenoj që do të ajbojnë një dëmë të malë për Kosovën. Sot kemi dalë për të kundërshtuar aprovimin e ligjit për gjykata speciale, i cili ligjë ndërhyn drejt për drejt në kushtetutën e Republikës Kosovës, në sovranitetin e Kosovës dhe i merë juridikcionin në institucionet e Kosovës. Pra ndaj, duke logaritë se po bëhet një padrejtësi e radhës ndaj luftës së pastër të ushtrisë lindarë të Kosovës, dhe po ashtu është një qëllim për degraduar vlera tona që i kemi ngrit deri këtu, konsiderojmë se duhet të protestojmë dhe nuk duhet aprovuar. Deputetët e Parlamentit të Kosovës duhet jenë të ndërgjeshëm për situatën ekzistuese dhe nuk duhet të lëshojnë pe, sepse do t'i vrasë ndërgjegja në të ardhmen, kur t'i shojnë pasojat e kësaj gjykate. Kam dalë kundër gjykate speciale, që s'ka nevoj mu miratu, edhe deris, na duhe mos me miratu, nëse do në këbeja dhe ta forman, por ne prej viktimes përshëndrohem në agresor, atër kjo vlen për Serbinë, jo për ne. Kështu që është mjerim të ne, se kush për nasë ndonë, pala që jonë këta që posë mdojnë. Asë një të mirë të popullit jo, që 16 jetë kur gjosë po për Kosovë. Спасибо. Мы по факту. Что про пейзаж такое, конечно. Того, он и пусть пас на банк.